Rrethorës 3:30 të mëngjesit të kësaj të shtunë në fshatin të rihat të Dropullit, persona ende të pa identifikuar kanë grabitur dy të moshuara në banesën e Vasil Bashos. Një nga të moshuarët është vjera e të zotit të shtëpis, kurse tjetra është fqinja. Djali i shtëpis kishte vetëm një ditë që ishte larguar drejt Greqis. Autorët kanë hyrë në banesë dhe si pas Vasil Bashos, është marrë një shumë prej 2500 euro dhe disa dokumenta. Dokumentat janë ato të bankës shtetit që kemi në Gjirokastër, kartën e identitet të gruas, ato të doktorëve që vemi në Janinë, se jemi të sumur, mund të jetë 2500 euro. Sa shqiptarë mund të jenë 800.000, nuk e ti dhe mund të një, edhe 1500 euro. Ndërkohë moshuara Jorgjica Ruçi, 80 vjeç, ka rrëfyer të gjithë ngjarjen e ndodhur, ndërsa thot se autorët ishin të maskuar dhe i kanë mbyllur derën e dhomës. Jo, në kjo në nakrena, mërtisja qaja, thot, fere hira, ti bomto, që karfusan të ndulapja, rikëshet të forem ata të shadhi, ti e kanë... Jo, në të në shesht, të vazhdojnë... A, që të parathiri? Në krinë të gjithona. A, për para të tajnë. Dhe mandu që të mes aftos, me varë se kjolla që do në dhike gjema, më shtiu të shumë kësa një gjinekë së në portane. Më brënda atje, më të roqë zvara i thonë. Piti njërë të prikshu, njërë... Me kulles, me gëndja, me përishtro, me pistolet. Me të tjo e fenganoj që me të fosë të... Me të tjela që nuk e hapën dritën e dhomës. Me ta ato i fena në hira që i kitë. Në ato shikoni e ikni dhe... Lefta, po e zi lefta. Ku ke paratë? Grabitësit nuk kanë ushtruar dhunë fizike ndaj dy të moshuarve, por kanë marrë shumën e parave dhe janë larguar. Në vendngjarje ka shkuar grupi hetimor ku vijojnë veprimet për zbardhjen e ngjarjes dhe kapjen e autorëve.